Fillimi i muajit gusht ka regjistruar një fluks të jashtëzakonshëm në dogana që lejojnë hyrje në Shqipëri. Radhë kilometrike janë krijuar në pikën kufitare të Muriqanit. Numri i madh i automjeteve që kanë përshkuar këtë segment janë detyruar që të presin për disa momente. Ndërkohë që sipas drejtuesve të pikës së kalimit kufitar të Muriqanit, theksohet se po operohet me shpejtësi për përballimin e fluksit të pritshëm të automjeteve në këtë periudhë. Një fluks hyrjesh është shënuar edhe në doganën e Morinës, ku prej orës 3 të mëngjesit deri në orën 8:30 kanë hyrë në Shqipëri 19.146 tetas kosovar. Fluksi udhëtarve vjon ende, por nuk ka pritje dhe radhë pasi kalimi zgjat vetëm pak minuta. Sipas policisë kufitare, fluksi bie rreth orës 10.